Të ndërruar televizionistë, jemi vazhdimisht në sallën e Kongresit ku ish presidenti i këtij vendi Ben Ali ndërtonte organizimet e tij politike dhe tash jemi me dy protagoniste të politikës së re që ka filluar nga janari, nga gjenaja. Atëherë pyetjet mund do t'i bëj në italisht dhe sigurisht do përkthehen për televizionistin. Allora, fillimisht faleminderit që pranuat të intervistoheni për Nesër TV të Shqipërisë. Mund të më thoni kush jeni dhe me se merreni në Tunis? Un jam Suzana Knaun, antare e Shoqatës Tuniziane, qytetaria tuniziane në mbrojtje të drejtave të gruas, krijuar pas revolucionit të dhjetorit të vitit 2010 dhe janarit të vitit 2011. Je suis la fondatrice de l'association Femmes Tunisiennes Touche pas mes droits. Unë jam Sonja Kapsgali, themeluesja e shoqatës Femra Tuniziane, shoqatë që ka lindur sigurisht pas revolucionit tunizian dhe merret me të drejtat e femrave në Tunizi. Më bëni me dije të përshkruani situatën politike para sistemit politik të mbizotruar nga Ben Ali dhe pas ti ju lutem. Por la femme, situata para Ben Alis. Kishte tekste apo ligje të cilat ishin të kota, pasi nuk viheshin në punë. Me au niveau de l'application de ces textes, c'était pas aussi évident parce que il y avait des choses qui ne sont pas concrétisées. Nuk funksiononin pasi femrat si në marrëdhënie në familje. Në marrëdhënie me burrin ishte e frustruar. Gjithashtu liria e saj për të dalë, për të marrë pjesë në aktivitete kulturore apo politike ishte e kufizuar. Pasi çdo gjë që ishte vetëm e shkruar dhe jepte femrës liri të kota jo funksionale. Après la révolution, plusieurs femmes ont osé sortir de cette situation. Situata mbas Ben Alis. Shumë femra guxonin të dilin nga kjo situatë dhe ndodhi lindja e shumë organizatave femrore. Dhe gjithashtu vihet re pjesëmarrja e tyre në mbledhje në parti të ndryshme politike dhe kanë bërë të mundur të kenë fjalën apo të dëgjohet zëri në shoqërinë tuniziane. Tashmë dhe kjo është vetëm fillimi. Qui ont leur poids dans la société tunisienne après la révolution. C'est optimiste pour le futur. Ju lutem, edhe ju, mund të bëni me di opinionin tuaj për të dyja situatat? Alors je voudrais revenir un peu pour tout ce qui est avant et après Ben Ali. Demokracia tuniziane nuk mund të jetë europiane sepse ata nuk ndodhin në Europë dhe kanë ngjashmëri me europianët. Por nuk mund të jetë as orientale, sepse femra tuniziane ka fituar shumë tashmë dhe ka shumë gjëra të cilat vendet e tjera arabe nuk i kanë kështu si ne. Dua të them se demokracia këtu do jetë sipas modelit tunizian, edhe pse ndoshta mund të përvetësohej ndonjë tip europian, ashtu si mund të merren gjëra të mira nga kultura arabe. On s'est mis d'accord, on a voté une loi pour qu'il y ait autant d'hommes que de femmes. Avant, ce n'était pas possible. Maintenant, tous les partis, quand ils vont présenter... Mund të më thoni cili është mendimi juaj për të ardhmen tuniziane? Tunizia do të shkojë drejt rrugës oksidentale apo soi orientale nga pikpamja politike? Për me, le futur de la Tunisie sera celui de la Tunisie. Në lidhje me situatën politike, duhet të themi se jam optimiste dhe se është më mirë se më parë. Kemi fituar shumë pas revolucionit sigurisht. Pasi më parë, edhe këto organizmat organizuar së fundmi nuk mund të ngriheshin ose duhet të ishin patjetër pjesë e partisë së Ben Alis për të patur një organizatë të tillë. Ndërsa tani ka një shpërthim të lirisë të të shprehurit për femrat tuniziane dhe gjëja më e rëndësishme që ajo ka fituar pas revolucionit është barazia në këshillat organizuar politik dhe fakti se tashmë është miratuar një ligj që detyron të gjitha partitë politike që kur prezantojnë listën e tyre të kandidatëve në garat politike të jenë të detyruar të kenë përgjigje të barabarta meshkujsh dhe femrash. Kështu që jemi optimist për të ardhmen. Duke u parë ju të dyjave, më duhet të them se keni tipare veshje dhe shije krejt europiane. Mendoni se kjo do të ndryshojë në të ardhmen në Tunizi për gruan tuniziane? Unë nuk mund të pretendoja fjalën aksidentale pasi femrat në përgjithësi në të gjithë botën janë të veshura si ne. Femrat e mbuluara pastaj duhet të them se ekziston këtu tek ne sepse vendi ynë është një vend islamik dhe kështu që përrjedhoi ka femra që e praktikojnë këtë fe dhe vendosin shamin, e mbulojnë kokën dhe përdorin veshje islame.
Ne do bëjmë të pamundurën për të ruajtur pamje moderne të femrës. Por nëse në një të ardhme do hiqeshim nga partia islamike, unë shpresoj që jo. Por në një rast të tillë, atëherë do jemi ne minoranca dhe do jetë e vështirë puna jonë. Por ne do luftojmë për lirinë e femrës edhe në këtë pikë padyshim në çdo moment. Et on fera tout pour garder notre aspect moderne qui est partout dans le monde. Si, oui, je voulais vous rajouter que ces femmes voilées vivaient avant dans un état de frustration. Po ndaj të njëjti mendim, por duhet shtuar që kemi dhe femra të mbuluara të cilat kanë luftuar dhe po luftojnë për lirinë e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Madje, në partinë për të cilën unë jam antare, janë disa të tilla dhe mendojnë që rreziku nuk vjen nga shamia që mbulojnë kokën, apo nga femrat që e mbajnë atë në këto raste me dëshirë. Rreziku vjen nga meshku që imponon një femër të mbajnë shamin duke treguar forcën e tyre fizike nëpërmjet këtij imponimi. Megjithatë, situata është në favor të femrës së emancipuar dhe ka vënë shumë për optimizëm mes nesh. Et la partie des islamistes, on est tous en train de combattre ça, on est en train de combattre le fléau et on est très loin du chemin chaotique. Je suis très optimiste. Grazie mille, grazie mille.